quam Mantina Xhinaj, jam 17 vjeçe, kam marr pjesë në Miss Shqipëria se dua të përfaqësoj të bukurën në mënyrën më të mirë të mundshme. Unë jam një vajzë fort, që luftoj gjithmonë për atë që dua, nuk heq kur dorë, pëlqen të merrem me sporte edhe të mësoj gjuhë të huaja. Alright, ta fitoje më e mira, më votoni Mantina Xhinaj.